Rreth 200 delegatë ishin të pranishëm të shtunën në shtëpinë e kulturës Xhamali Berisha në Prizren në kuvendin e dytë zgjedhor të Partisë së Bashkimit Demokratik. Para fillimit të votimit të strukturave të reja drejtuese, Zafir Berisha tha se Bashkimi Demokratik është një forcë politike që përmes konkurimit politik në zgjedhjet lokale dhe të përgjithshme do të angazhohet për çësje dhe zgjedhje njerëzore, civilizuese dhe demokratike të problemeve që kanë qytetarët e Kosovës. Tre vite nga angazhimet tona si forcë politike në Kosovë konkretisht e koncentruar në regionin e Prizrenit, me qëllim që skenës politike të Kosovës dhe qytetarëve t'i afrojmë një alternativë tjetër politike që i ka munguar drejt zhvendit tonë. Bashkimi Demokratik është forcë politike e cila përmes konkurimit në zgjedhjet lokale dhe të përgjithshme angazhohet për çësje dhe zgjedhje njerëzore civilizuese demokratike të problemeve që kanë qytetarët e Kosovës. Ne angazhohemi për liri, për barazi, drejtësi dhe solidaritet mes qytetarëve të bazuar në parimet e social-demokracisë qytetare e liberale dhe të tregut të lirë që synojmë afrimin e mundësive të barabarta për gjithë qytetarët pa dallim të përkatësisë politike, gjinore, fetare ose nacionale. Sipas tij, rrethana të rënda ekonomike dhe politike në të cilat po kalon Kosova, Bashkimin Demokratik e bën përgjegjëse si klasë politike që të angazhohemi në zgjidhjen e prioriteteve për qytetarët duke pasur një çësje më ndryshe se klasa politike që aktualisht qeveris në nivel lokal dhe atë qendror. Ai premtoi se Bashkimi Demokratik do të angazhohet për liri, barazi, drejtësi dhe solidaritet në mes të qytetarëve të bazuar në parimet e social-demokracisë qytetare. Rrethanat e rënda ekonomike dhe politike që po kalon Kosova dhe qytetarët e saj na bëjnë përgjegjës si klasë politike të angazhohemi në zgjedhjen e prioriteteve për qytetarët, duke pasur një çësje më ndryshe nga klasa politike që aktualisht qeveris me nivelin lokal dhe qendror. Bashkimi Demokratik do të vazhdojë të angazhohet edhe më shumë për realizimin e vizionit të tij. Vizion ky i cili gjithnjë më shumë po mbështetet nga qytetarët si një mundësi për të ndryshuar jetën e rëndë politike, ekonomike e sociale në Prizren të Kosovë. Zonja dhe zotrinj të nderuar delegatë, kemi kaluar kohë të vështira për afër një shekulli rresht. Vetëm të bashkuar dhe me përgjegjësi në përcaktimet tona kemi arritur të triumfojmë ndaj të keqes së madhe që vinte nga pushtuesi. Përpjekjet tona u korrizuan me fitore dhe ëndra që të jemi të lirë, si gjithë popujt e Evropës u bërë realitet. Por realiteti i krijuar nuk deshti shumë kohë që të kalojë në zhgënim të qytetarëve për shkak se rrjedhat politike të pas luftës nuk ishin konform synimeve dhe ambicieve të arsyeshme të qytetarëve të Kosovës. Të pranishëm në këtë kuvend ishin edhe zyrtarë të lartë të partive tjera, të cilët i dëshiruan suksese dhe ofruan gatishmëri për bashkëpunim në të ardhmen Partisë së Bashkimit Demokratik. Strukturave të aleancës shpreh gatishmëri që në të ardhmen të bashkëpunojmë me Bashkimin Demokratik për demokratizimin e jetës shoqërore dhe politike në qytetin e Prizrenit. Urime dhe suksese. Do të them ato që u them bashkëveprimtarëve të mi me kuvendet zgjedhore, të cilat jemi duke mbajtur këto ditë. E ajo është që Kosova ka nevojë për ndryshime, Prizreni ka nevojë për ndryshime dhe ato ndryshime mund t'i bëjmë, mund t'i sjellim vetëm në mënyrë demokratike, pra me rrugë elektorale, me rrugë zgjedhore. Andaj, një porosi delegatëve të nderuar të Bashkimit Demokratik, kuvendi është një rast i mirë, është një mundësi që të zgjedhni më të mirët. Edhe drejtuesit e organizatës e veteranëve të luftës dhe shoqatës së zajtarëve në Prizren përshëndetën punimet e këtij kuvendi, por kishin edhe porosi për udhëheqësit e BD-s. Një punë të mbarë dhe të vëni një zgjedhje të duhur të kryesisë për të lansuar dhe artikuluar problemet dhe hallet e qytetarëve sa më mirë dhe sa më korrekt në dobit të qytetarit. I nderuari dhe i respektuari zoti Zafir Berisha, i uroj një kuvend të mbarë dhe njëkohësisht dëshiroj që në programin tuaj partijak në radhë të parë të keni qytetarin e komunës sonë, por në veçanti një përkujdesje më të madhe për familjet e dëshmorëve, invalidët dhe veteranët të ushtrisë shkrimtarë të Kosovës. E them këtë pasi që ju vetë keni qenë një ndër figurat kyçe të gjitha lëvizjeve të çështës kombëtare dhe një ndër themeluesit dhe komandantët dëshuar të ushtrisë shkrimtarë të Kosovës për erën e Prizrenit.
Njeri keni qenë ndër themeluesit dhe aktiv të organizatës së veteranëve të ushtrisë ndër Kosovës dega në Prizren, para se të kaloni në politikë. Pra, keni një obligim më të madh në këtë aspekt, sepse ju e dini mirë, më së miri se në çfarë situate gjenden sot këto kategori të dalura nga lufta e fundit. Këtë përkajet e partive që ka synim të marrë zhvillimi ekonomik të vendit e që mundsojnë hapjen e vendeve të reja të punës. Kuvendit të dy zgjedhur Bashkimi Demokratik i dëshiroj sukses dhe punë të mbarë. Pas fjalimeve, delegatët e Kuvendit të dytë zgjedhor të Bashkimit Demokratik me aklamacion rizgjodhen Zafir Berishën kryetar të këtij subjekti politik, si dhe zgjodhen edhe struktura tjera drejtuese.